E, ju jeni mësu nashta me më pa, të fol, të mos më nalë goja as edhe një herë, po me thonë drejtën nuk është që më pëlqen shumë. Po, thjesht veç deshta me kallëzu që jam shumë falënderues për gjithë secilin për jush që jeni këto, e di që gjithë secilin jeni të ngarku, edhe keni shumë, kështu që më pa që keni ardhur kaq shumë veta për mua shumë nder edhe privilegj, kështu që faleminderit. Për Londrimin jam shumë e lumtur që ka arrit, ka qenë ëndra e tij me publiku albumin edhe i dëshiroj suksese pa fund. Cila këngë të pëlqen më shumë? Me të thënë drejtën, hala s'ja ku më ngu krejt edhe ka më mujtë në Londrimi, ama Londrimi krejt i bën të mira, kështu që nuk besoj, e di, jam e sigur që ka me pas sukses në tonat. Më në fund bashk. Auror? Po ikjes. Ka go pushtimin për para sa, s'po bëjmë ju iki të risa. Ka go fotimin për para. O treni. Qa bone, qyshe, a e mirë? Nuk i ka shumë mati që kena folë për që tem, s'po di, apo she ma shumë ekskluzivitet në i sen, se qa dit që kena bolla. Jo, ne veç po du mi u përgëzu. Se jeni çift shumë i mirë. Edhe pse vendosët bashkë sot me po like. Për neve në fakt kam vendos tjerë. Ta na veçin ato e vazhdu edhe evente që na i kena dash nuk mujna me anë Thomas. Që kena po ma herët bashkë, që thosh? Jo, na keni po, po s'na keni po në re. Kena po, po i na po në bashkë, nejse kushtimi po shumë janë Kena angazhu. folë bashkë Big Brother. Po. Edhe në finale po më po Se po më duket prej finales mos nuk më konë. Në eventin e Londrimit sonte nuk mungon as Benita, përshëndetje Benit. Po ndryshe Bugatti. Bugatti, po ndryshe. Tregon pse i ke thyrë rregulla sot jarën me të bardhë. Pse mos me i thy Butrint? Për mu thy jom bo, Benki zakonisht i then. Krejt me të zeza, do me thonë vishte me të bardha, ma shumë bukur po dukesh. Okej, pse jo? Apo do këna bukur? Se gjithë. Për Londrimin, normal unë i kam shumë fjalë, po masi po thu dy fjalë, them që e du shumë edhe është super artist. Ju uroj shumë, shumë, shumë suksese prej zemrës. Zakonisht unë nuk është që shkoj shumë na për këto nejat, po pe vrej që sonte kam zgjedh me ardhë se e du shumë Londrimin edhe e respektoj shumë. Faleminderit juve. Edhe ty du shumë, by the way. Faleminderit shumë për urimin. Për ndryshe kongt i kom bo une, bashkë me ekipën tem. Normalisht tekstet i shkruj vet, vijat melodike, videoklipet, me ekipën tënat. Po kryesisht kështu tekstit e këto senet i kom bo une. Sa kong i ke bo krejt që i ke zgjidh çdo pesë? Janë një me demo krejt shtë në total afër 10 kongëve janë, që i kena bo prej periudhës kur jam dalë prej Bigot, ama veç të pesë për momentin jena të i lansu. Mas që ti albume, qysh ka me kanë vera për Londrime, apo me pas koncerte? Normalisht që po, mas këtij albumit të presim Alba Festivali një herë e kena kështu që në ato e prit me padurim, se është nështë performanca e parë për mu me një festival edhe jena ato përgadit, po normalisht që ka me pas edhe evente tjera, data tjera. Po shoh që kanë ardhur shumë njerëz sot, pse nuk janë Eliona me Klodin? Për besë nuk e di, unë e hala nuk jam dalë jashtë mi kqyr, normalisht që edhe Liona e Klodi janë të ftum si kur krejt tjerët, kështu që s'po di. A ka pas krizë tjetër raporteve që është komentua jo? Po si se cila shoqni edhe na i kena pas ato krisjet tona, nashta muna me thonë, diçka shumë normale, si krejt shoqnia që. E di që kam ardhur edhe Benita, që ki raport me Benita. Po, me shumicën prej Bigot, unë e maj raporte shumë të mira, qysh i kom pas edhe mrena. Me Benitën kom shumë raport mirë, është tepër qike mirë, knasna shumë me të, kështu që se di a ka ardha jo. Me thonë drejtën hala se kom pa kur këna ka ardha jo. Se jom kon deri ma herët që aty, kështu që të shohim. Ka ana personale, jeta private? Mirë. Jo. Pun. Pun, muzik, videoklipe, studio, që kjo është jeta. Mas Bigut kur e kthin katon të realiteti që e ke përmendur Big, qysh të ka do pjestia? Me jetu me diçka që s'ka ndryshu, po në atë e ka ndryshu diçka. Po qyre, është diçka që normalisht është një ndjenjë që nashta pa e përjetu vetë, s'un e përshkrun se diqysh je me një vend që nashta t'u ka duk shumë e pamundur një kohë, edhe tash je tu jetu ëndrrën tonë, kështu që thjesht është një ndjesi shumë e mirë, ndihesh shumë krenar dhe i përmbushur, kështu që Po pa që i kem mbledhë edhe bojliat. Po, bujliat i dashuroj, i du shumë, kështu që inshallah më keni pru si dhuratë. Faleminderit shumë. Ej, shumë faleminderit Butrint. E vlerësoj tepër. Ej, shumë faleminderit për juve, kënaqnu edhe ju, edhe po besoj kena mu pa prap në ndërkohë. Kënaqësi.